Kaosi në sistemin për aplikim dhe rishpërndarje për vaksinim e ndë po vazhdon. Shumë qytetar të disa ditë me radhë për reagojnë, duke thënë se dhepse kanë aplikuar për tu vaksinuar në qytetin në të cilën jetojnë, me gjitha të terminin u a kanë caktuar në qytetet tjera. Edhepse Ministria Shëndecis doli me kumtes se qytetarët lirisht mund të vaksinohen në vendbanimin e tyre, me gjitha nga spitalet lokale thonë se nuk kanë marrë shkres të til. Ata vazhdojnë të orientojnë qytetarë prioritetin i cilu është caktuar për me sistemit, me arsujetimin se nuk kanë vakcinat të mjaftueshme. Nuk kemi marrë shkëri zyrtare nga Ministria Shëndecis. Vakcinat që janë silë janë për pacientët të që kanë termin të ne respektivisht për pacientët që kanë termin të saktuar për me sistemi terminim. Edhe pse nuk u përgjith përse spitaleve lokale nuk u kanë ndërguar shkrej zyrtare pas kumtesës së publikuar, Ministri Shëndecis fajnë u edhe qytetareve të cilët si që pohon kanë bërgabim gjatë për së qytetit për vaksinim. Vodnës në na to ashtu nikoj grek në lidhje me atë se disa qytetarë kanë marrë informacion që të vaksinohen në ndonjë qytet tjetër edhe krahas asaj se në qytetin e tyre ka pika vaksinimi sistemi tregon se ka pasur problem gjatë aplikimit që do të thotë se qytetarët me gabim kanë aplikuar për një punkt tjetër nuk ka arsye tjetër që qytetarët nga qyteti ku ka pikë të shkojnë për të vaksinuar në një qytet tjetër odivo druk kur bëhet fjalë për rajonet dhe qytetit më të vogla. Filip që tha se në fillim të javës, kur filloj vaksinimi masiv, vaksinat janë darë në për punktet më të mëdha në salat sportive, pas taj në shtëpit më të vogla të shëndetit. Me ardhjën e vakcinave të njëta do të shpërnda në për qytetet e vendit, me qëllim që të vaksinohen sa më shumë qytetar. Afër 104.000 qytetar dhe më tani janë vaksinuar, prej të cilëve 24.000 janë vaksinuar dhe rivakcinuar. A ju apeloj qytetarve që të vaksinohen për shkak se vetëm kështu mundi jepet fund kësaj pandemie. Ministri Filip që sot në punktin e salës Boris Trajkovski u vaksinua kundër Covid-19 me vaksinën kineze Sinopharm.